Burimi i ujit natyror ka nevojë për sistem të filtrimit në mënyrë që të bëhet ujë i pijshëm për banorë, e sistemi i filtrimit ka nevojë për fundrruese. Bashkë me kryetarin e komunës, Zenun Elezajn, këtu në Klinë, kemi bërë vendosjen e gurthemelit për ndërtimin e fundrruesit me datën 7 nëntor të vitit 2023 dhe më pak se 20 muaj më vonë, ja ku e inauguruam fillimin e punimeve që teknikisht u bë me lëshimin në punë të tri pompave, të cilët sigurojnë prurje të gjithëmbarshme prej 84 litra në sekond për 10.000 banorë të komunës së Klinës, me ç'rast investimi i gjithëmbarshëm është mbi 1 milion euro nga Ministria e Administrimit të Pushtetit Lokal, Ministri Elbert Krasniqi është këtu me ne, Ministria e Ekonomisë, Ministri Artani Rizvanolli është po ashtu këtu me ne dhe kompania Hidrodrini e Komuna e Klinës. Ky është një lajm shumë i mirë për banorët e kësaj komune, që i ka 6 lumej, por i ka munguar uji i pijes në masë të konsiderueshme dhe në këtë mënyrë bashkarisht ne të gjithë e lajmë një pjesë të borxhit që kemi për qytetarët, banorët e komunës në mënyrë që të kenë jetë të shëndetshme e të dinjitetshme. Projektet e këtilla do të vazhdojnë edhe më tutje, meqenëse për neve infrastruktura nuk është vetëm ajo rrugore, po është edhe ujësjellësi, kanalizimi e energjia. Falenderoj të gjithë ata të cilët kontribuan për një ditë të rëndësishme si kjo, që ne ta kremtojmë së bashku ndërtimin e fundrruesit për sistemin e filtrimit të ujit. Faleminderit kryeministër Kurti që ashtu siç e the në atë afat prej momentit të fillimit punimeve dhe sot po i dorëzojmë në menaxhim fundrruesin e ujit të pijes kompanisë rajonale Hidrodrini, e cila besoj që me kompetencë do të vazhdon me menaxhu punën dhe me koordinu që tash ky ujë i cili vjen shumë i pastër me një turbullirë minimale, ashtu siç na u tregu edhe prej kimistit, do të kalon në pjesën e trajtimit me ultrafiltra, e cila unë falenderoj edhe ministrin Rizvanolli, e cila na ka mbështet kompaninë Hidrodrini edhe në pjesën fazën e dytë të investimeve. Gjithashtu ministri Krasniqi, faleminderit që jemi bashkë në këtë proces. Po shpresoj që brenda pak ditësh edhe sipas pjesës së monitorimit që do të bëhet nga laboratori i Hidrodrinit, nga Instituti i Shëndetit Publik, shumë shpejt do të informojmë qytetarët që ta pinë ujit nga krojet që do të rrjedhin prej fundrruesit dhe fabrikës së trajtimit të ujit. Faleminderit shumë, ministër.